ju pëlqen të dukeni plot stil në jeansët tuaja, do të dëshironi që pantallonat të ishin po aq të rehatshme sa streqet e preferuara. Për ju, streqet e jeansit nga Slim and Lift, ndjesia dhe komforti më i lartë që mund t'ju japin jeansët e preferuara, duke ju dhuruar komfort, linja trupi më të holla dhe forma perfekte. Këto streqet jeansi ju bëjnë të duken më të holla, pasi asnjë pjesë e barkut ose e kofshëve nuk do të kërcejë në pjesën e sipërme ose anash. Janë kaq elegante dhe të rehatshme, sa duket sikur nuk e veshur asgjë tjetër sipër. Janë vërtet streqet jeansi super fantastika. Dhe e them pa dyshim se këto janë krijimet më të jashtëzakonshme të modës që nga shpike e jeansëve. Është diçka e veçantë të mendosh se jeansët që duken kaq shik, janë edhe po kaq komforte. Sekreti këtyre streqeve për jeansi qëndron në teknologjinë Slim Flex, e cila lejon materialin të konturojë në mënyrë perfekte trupin tuaj, duke i dhënë më shumë forma dhe linja elegante, njësoj si jeanset e ngushta. Por, ndryshe nga jeanset e ngushta ku stërmundoheni gjatë veshjes, me streqet e buta për jeansi ju mund t'i vishni lirisht e mos e shtrëngoni barkun. Dhe këto do jenë jeanset më të bukura që keni veshur ndonjëherë. Streqet e jeansit nga Slim and Lift janë veshja më inovative, e cila fal pamjes tridimensionale do ju bëjë të dukeni sikur keni veshur vërtet jeansa. Por pa sikletin e kopsave, zinxhirëve dhe ashpërsisë të jeansave normale. Këto streqe jeansi kanë dhe çmim shumë ekonomik. Kjo është vërtet fantastike dhe kur i vishni ato do duken si jeansa të vërteta. Asnjëherë s'kam veshur rroba kaq të rehatshme, të cilat më bëjnë të dukem elegante, pasi këto streqe duken vërtet si jeansa. Pantallonat e jeansit vërtet më përshtaten në pjesën e kofshëve, por te barku më tregojnë shumë të shëndosh. Ndërkohë që me streqet e jeansit trupi im duket shumë i rregullt. Femrat do t'i adhurojnë streqet e jeansit nga Slim and Lift. Ja tek e kemi të mrekullueshme Diana. A nuk duket fantastike me streqet e zeza për jeansi? Dhe shikoni se sa të rrumbullakosura dhe të lëmuara duken format e saj trupore, duke fshehur dhe mbuluar celulitin dhe peshën. Me streqet e jeansit pamja juaj duket akoma dhe më e bukur. Mjafton t'i vishni e menjëherë do të ndiheni komode dhe do të dukeni elegante. Kjo paraqitje është thjesht fantastike dhe absolutisht shumë tërheqëse. Un jam 62 vjeç dhe kam një nip të vogël. Më parë kurrë nuk do vishja streqe në rrugë. Por me streqet e jeansit nga Slim and Lift, çdo gjë është ndryshe. I vesh kudo, pasi më tregojnë shumë bukur, duke më elegante dhe duken tamam si jeanse. Askush se kupton që kam veshur streqe. Dëshironi të dukeni sikur keni veshur jeanse të shtrenjta? Do të donit që të gjitha pantallonat tuaja të jenë kaq të buta e të rehatshme sa streqet e jeansit? Slim and Lift ju sjell produktin më modern dhe komfort. Ato duken si jeanse të vërteta, por në fakt janë shumë të buta, elastike dhe ndihen si streqe, por ju modelojnë pamjen duke ju krijuar një siluet elegante. Sekreti qëndron në teknologjinë Slim Flex, materiali të cilës përshtatet me format e trupit, duke konturuar pjesën e barkut dhe vitheve për një pamje më elegante. Gjithashtu, materiali tridimensional i bën këto streqe të duken si jeansa të shtrenjta. Streqet e jeansit nga Slim and Lift i gjeni nga small deri në extra extra large. Ato e bëjnë çdo trup të duket i bukur dhe elegant, të gjata, të shkurtra, të dobta ose të shëndosha. Materiali i Slim Flex është kaq i lehtë dhe me vetë ajrosje, sa ju nuk do t'i ndjeni këto streqe në trup. Streqet e jeansit s'ju tregojnë bark të kërcyer ose celulit. Pjesa e belit dhe e barkut do të duket uniforme dhe do të fshehë pjesët më problematike, duke ju krijuar një siluet të rregullt, plot finesë. Elasticiteti i streqeve jeansë do t'ju dhurojë më shumë komfort në pjesën e barkut dhe vitheve, duke ju bërë të dukeni më elegante për një çmim të pabesueshëm, për vetëm 5990 lekë. Por prisni, vetëm në këtë super ofertë, ju nuk do të merrni vetëm një, as dy, por tre palë streqe jeansi nga Slim and Lift, super moderne dhe komforte. Streqe jeansi me ngjyrë blu të errët për përdorim të përditshëm, si në shtëpi, ashtu edhe jashtë saj. Pala tjetër ju vjen në ngjyrë të zezë, ideal për daljet në mbrëmje, lehtësisht e kombinueshme. Dhe pala e tretë vjen në blu të hapur, me motive moderne, për një pamje sensacionale. Dhe të treja këto pali bëni tuajet për çmimin e jashtëzakonshëm prej 5990 lekë. Tre palë streqe jeansi në tre ngjyra të ndryshme, të dizenjuara plotësisht për të nxjerrë në pa linjat tuaja dhe duke eliminuar zonat problematike. Për vetëm 5990 lekë, ju do të përfitoni jo një, por tre palë streqe jeansi. Telefono tani. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.